I dërguari i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Robert Cooper ndodhet në Prishtinë, ku do të zhvillojë bisedime sot dhe nesër në përpjekje për të siguruar rifillimin e bisedimeve të ndërprera pas zhvillimeve të fundit në veriun e Kosovës. Beogradi refuzon të vazhdojë bisedimet për çështje teknike, duke kërkuar përfshirjen e gjendjes në veriun e Kosovës, ndërsa Prishtina nga ana e saj refuzon të diskutojë me Beogradin për ato të cilat ajo i quan çështje të brendshme të Kosovës. Nga Prishtina njofton Leonat Shehu. Ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian në bisedimin ndërmjet Kosovës e Serbisë Robert Cooper pritet që sot dhe nesër të qëndrojë në Prishtinë në kuadër të përpjekjeve për rifillimin e bisedimeve të ndërprera për çështjet e interesit të përbashkët të të dyja palëve. Të premten ai qëndroi në Beograd ku nuk arriti të siguroi pajtimin e zyrtarëve serb për vazhdimin e këtyre bisedimeve. Beogradi kërkon që të bisedohet për gjendje në veriun e Kosovës, përkatësisht për vendkalimet kufitare ndërmjet Kosovës e Serbisë në veriun e banuar me shumicë serbe. Ndërsa zyrtarët e qeverisë e Kosovës thonë se qëndrimi është i qartë se nuk mund të bisedohet për këto çështje me Serbinë, me që vendkalimet kufitare janë çështje të brendshme të Kosovës. Gjendja në veriun e banuar me shumicë serbe vazhdon të jetë e tensionuar, ndërsa serbët lokal po mbajnë të mbyllura të gjitha rrugët e zonës në shenjë kundërshtimi ndaj vendosjes së policisë kufitare dhe doganierëve të Kosovës në vendkalimet kufitare me Serbinë. Të paktën 11 veta u plagosën më 27 shtator gjatë një përleshje ndërmjet forcave paqëruese të NATO-s dhe protestuesve serb. Beogradi kritikoi praninë ndërkombëtare për nxitjet të dhunës, ndërsa kërkoi nga Kombet të Bashkuara sqarimin e incidenteve, por NATO-ja tha se ushtarët e saj u detyruan të përdorin forcën në vendmbrojtje nga sulmet e protestuesve që hodhën mjete shpërthyese ndaj trupave të KFOR-it. Kjo situatë bëri që Beogradi të mos i vazhdojë bisedimet të parapara për 28 shtator, ndërsa edhe raundi i radhës që do të duhej të mbahej më 14 tetor është vënë në pikpyetje. Beogradi kërkon bisedime politike, ndërsa gjithnjë më shpesh po kërkohet hapur edhe ndarja toksore e veriut të Kosovës, një kërkesë kjo e cila është cilësuar e pamundur nga Prishtina zyrtare dhe komuniteti ndërkombëtar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.